Dishë njerëzit largohen kur e keq, ata që të donin kur ishe mirë, por unë jam këtu për ty njeri u im, në çdo ditë të nden të vështirë. Shoqëria sa më rallë në telefon, ku janë miqtë e vjetër, pse s'na kujtojnë të largohen më mirë që të gjithë, se më ke mua shpirtim, ti më ke mua. Mirë, të jemi të dy. Tim kam.